Shëndetje miq të fazës Crossbones. Unë jam Olçi dhe sot kam kënaqësinë e veçantë të njoftoj se Gates of Hell, një nga këngët e albumit fundit World War 3, është përfshirë në Ultrash Magazine. Është një revistë rock metal nga Portugalia. Kjo është ideja që gjendet brenda revistës Ultrash Magazine. Janë rreth 17 bande nga vende ndryshme të botës dhe Crossbones është një prej tyre. Ne jemi vërtet kënaqur për këtë arritje. Falenderojmë Ultrash Magazine për mundësinë që na dha duke na përfshirë në edicionin 9 mars-prill 2017. Obrigado Ultrash. Gjithashtu një falënderim special i shkon të gjithë juve, miq dhe fans të Crossbones, si edhe Universitetit Evropian të Tiranës për realizimin e kësaj këngë. Shumë shpejt do vim me një njoftim tjetër, full band. Stay tuned. Keep rockin'.